Horoskopi ditor, data 22 prill 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Shenja e parë zodiakale. Dashi. Situata juaj e karierës po vjen në një pikë kulminore. Në 4 javët e ardhshme do t'i gjeni veten në një kryqëzim të rëndësishëm. Vlerësoni përparimin tuaj gjatë 6 muajve të fundit. Vijojmë kështu me shenjën tjetër zodiakale. Demi. Mendoni dy herë përpara se të vazhdoni me një ide të vjetër. Sot do t'ju vinë informacione të fundit që do t'ju bëjnë që të konsideroni një qasje të re. Merrni seriozisht këtë qasje të re. Binjakët. Gjatë 4 javëve të ardhshme ju do të keni aftësinë për të bërë përparime shumë të mëdha në linjë me karrierën tuaj të rëndësishme. Përdorini këtë kohë për të bërë një lëvizje akoma dhe më të madhe që mund ta keni shtyrë dhe skena do të jetë përfundimisht gati. Gaforia. Mënyra tuaja të të folurit të shpejt dhe të të menduarit të shpejt do të jenë më të dobishme sot. Besojini vetes për të marrë këto vendime spontane në vend që të kaloni orë të tëra duke u menduar. Luani. Qëllimet e karrierës që do i keni vendosur vetes prej disa muajsh më parë do të zbatohen tani. Kërkoni më shumë nga vetja juaj në karrigen tuaj të punës. Virgjëresha. Idet tuaja janë të mira, por ato duhen rafinuar. Kërkoni këshillin e të tjerëve dhe bëni gjëra me një partner i cili ka besim tek ju. Peshorja. Tashmë do të jetë koha për të vendosur synime një vjeçare për veten tuaj në lidhje me karrierën tuaj profesionale. Kaloni më shumë kohë me veten duke marrë parasysh që ka shumë rëndësi për ju kalimi i vetvetes. Akrepi. Marrja e vendimeve sot do të jetë pothuajse e pamundur. Në vend që të mendoni gjërat në kokën tuaj për orë të tëra, konsultohuni me dikë tjetër. Do të jetë e rëndësishëm komunikimi që do të rrjedh mirë midis jush. Shigjetari, imagjinata juaj është e egër, mos e ndaloni ose mos u përpiqni që ta zbusni atë. Përfitoni nga kjo energji duke marrë një qasje më artistike në karrierën tuaj dhe do të lulëzoni sikur më parë. Bricjapi, sot do të vini re ndryshime shumë të mëdha në lidhje me aspektin profesional. Atmosfera ka të ngjarje jashtëzakonisht shumë ndryshme nga një ditë më parë dhe qëndroni fleksibël. Ujori. Sot për ju fillon një cikël i ri që pritet që të zgjas. Mundësi të pabesueshme në lidhje me karrierën tuaj do t'ju vinë gjatë kësaj kohe. Edhe pse do të ketë ulje ngritje, çdo gjë do të jetë me një periudhë të caktuar kronologjike. E 12-ta zodiakale Peshqit. Pavendosmëria do të jetë armiku juaj më i keq sot. Me shumë mundësi do mund që t'ju shqetësoj sikur më parë dhe do të kaloni kohë me partnerin tuaj sot.